Zoti Veli, ka një, le themi, ende vion dyshimi për ndërtimin e kullave pas teatrit. Do doja edhe një ta kishim pikërisht projektin e teatrit të ri, sepse ka pikpyetje të mëdha për hapësirën. Është një hapësirë goxha e madhe që do të mbetet pas. Unë e kuptoj hapësirën që do ketë teatri, por pas asaj deri tek, mos gaboj, deri tek Kula Infosoftit ka një vion hapësira të jetë ende e konsiderueshme. Çfarë do ndodhë aty, zoti kryetari i bashkisë? Ato do ta vendosë Bashkia e Tiranës, mund ndërtoj zyra për Bashkinë e Tiranës, mund ndërtoj apartamente, mund ndërtoj një hotel me pesyje, mund ndërtoj një shkollë. Ajo që unë nuk kuptoj është pse ju ka futur Partia Demokratike në tru që të gjejmë çfarë do ndodhi. Po pse s'pyesin për shkak çfarë ndodhi ke 5 maj? Po, atje do bëjmë një mega lagje me Stefano Boerin. Pse s'pyesin çfarë bëjmë kombinatë? Do bëjmë një tjetër mega lagje për dëmtuarit e tërmetit me Marko Kazamontin. Po në Shkoz, pra, çdo gjë jashtë teatrit janë të gjitha planet e bashkisë. Por mos u bëni si PD-ja që thoni kush do e marrë ata aty, se ata pyesin që t'i vënë gjob. Kurse ju për interesin publik keni teatrin. Bashkia e Tiranës çdo centimetër, jo metër, centimetër që ka, shifni pallatin e ri që është bërë tek fabrika miellit, kishte Bashkia e Tiranës X metra katror, ka marr 10 fishin e tyre si zyra, po pse të paguaj unë me qira këtore drini kur këto zyra mund t'i marr duke i ndërtuar në tokën e bashkisë. Pse të bëj unë atë që bënte Lul Basha që jep të tokat 5 lek tufa të bashkisë, kur unë them jo më, po kjo ka vlerë. Si çdo pronar Tiranë që jep me kaq përqindje, Bashkia e Tiranës pse s'i lidhet negocioja? Jo, ja, dakor, zoti Veliaj, po se po pse jemi lidhje se s'kan lidhje. Nga privatja, nuk po i kushtoni vëmendjen publikes. Po gjithçka po ndodh me privatën. Kështu që prandaj pyetja shqetësimi qytetarët është i drejtë. Denis, ky nuk është shqetësimi qytetar, ky është shqetësimi PD-s. Jo, shqetësimi qytetar është shqetësimi publike. Po. Po Denis, do të thënë, më lër të flas se dua të të shpëtoj që mos bësh një gafë dhe të kthesh shumë mbrapa. Jo, nuk po. Është tokë bashkisë, pra është parkingu i bashkisë. Po, patjetër. Ku është privati tani? Se jo, jam dakord. Është parkingu i bashkisë. Po. Pra, një hapësirë e mbushur me vaj makinash, nga ish parku i makinave të PD-s në vakt, që asnjëri se dinte ku ishte kreet papritur thotë ky është shqetësim qytetar. Jo më vëlla, ky është shqetësim i një grupi njerëzish që vë gjoba ku do jenë ndërtimet. U po të them, është tokë bashkisë. Ç'a halli keni ju për sa kohë që themë jo, për vallë dhe merr bashkia? Nëse mbetet tokë bashkisë jam rregull, por aty është tokë si mund të tjetër sot. Të lutem, jo, ja ka mënyra, ka se është dhe ligji, pra është një tokë private që në një farë mënyrë nëse në rast se është zonë zhvillimore, le të themi bashkia ka një lloj preference ndaj privatit, kështu që nuk është se s'ka ndodhur kjo gjë, zonë. Nuk e di çfarë po thoni, po të them, Bashkia e Tiranës është pronare e tokës. Si çdo pronar tokë në Tiranë, pse që i ka privati më i zgjut dhe jep tokën e vet për zhvillim dhe merr metra katror për familjen e vet dhe familja jonë që quhet Bashkia e Tiranës nuk që i ka kaq të zgjut që ta shfrytëzojë maksimalisht tokën e vet siç ka bërë këto kohë. Dhe po të them edhe një herë, çfarë lidhje ka kjo me teatrin? Po mirë, po toka e pedonales, po toka baçja para galerisë arteve. Pra kjo pyetje mund të bëhet për 1250 kilometra katror. Po ç'i lidhje ka, unë po them, te teatri do bëhet teatri. Toka aty mund t'i gjen kryetar bashkie, mund të vinë tjetër, por domethënë ç'a lidhje ka? Jo, jo, dakor, dakor, zoti Velje, nuk ka lidhje, po un po pyes për planin urbanistik, pra atë që ju keni ndërmend të zhvillon në atë zonë. E keni, më fal, ju vjen keq. Siç unë nuk jap mend si bëhet montazhi në studio, se unë nuk di, nga kjo nuk është profesioni im bëj montazhin. Ju lutem, keni opinione të gabuara mbi planin urbanistik. Ju mendoni që këto kutit kështu ekzistojnë në plan, nuk funksionon kështu. E gjithë zona ka koeficient se si zhvillohet, shifet sa koeficient merr teatri, teatrin tokë vet, çdo objekt tjetër duhet ruaj distancat, pra nëse ju mendoni që un rri këtu me buk peshku dhe i kam këto volumetrit, është një iluzion. Dhe prandaj them, secili ke puna vet, siç nuk jap unë mend si bëhet montazhi, ju lutem, mos besoni legjendat urbane, po të them, agenda e atyre që merren çka ka kjo toka, çka ka kjo puna, është një agent gjobvënëse. Për interesin publik, toka e bashkisë është e bashkisë dhe do shfrytëzohet nga bashkia dhe do maksimizohet në mënyrën më të mirë të mundshme nga bashkia. Toka e teatrit është teatri dhe do ketë vetëm teatr. Por merre hartën dhe mund të ma bësh të pyetje për secilin për 1250 kilometrave katror. Por nuk janë gjërat në këtë mënyrë dhe në këtë zanatin e urbanistikës, le të flasin ata që janë arkitekt dhe që din fare mirë që nuk rrim këtu me copa sfungjeri dhe bukpeshku me godinat paracaktuara, po janë pjesë e një procesi për cilën ne s'kemi asnjë propozim. Thash, mund të bëjmë një hotel, ne? Pse jo? Ka bashki, Bashkia e Vjenës është 40% e pronare e çdo ndërtese në Vjenë. Pse mos kemi zyrat e Bashkisë Tiranës? Ju jo, e dini që këtu mbrapa kurrizi tim. Bëjni zyrat.
Po atëherë këtë po them, po ti Jo, thua, ma dakord. thuaj mu çfarë do bësh. S'kemi asnjë propozim për momentin. Për teatrin po, për teatrin kemi propozim dhe do ta bëjmë dhe do ta qajmë.